ka nisur si në Dibrit dhe këtu jemi në fshatin Plezhmiq, një fshat që bën pjesën hartën administrative të bashkisë Vautëdejës mes Sadrimës dhe Shkodrës. Plezha është një fshat me një histori të madhe, që është për shekullit e 12, që e daton fillimisht kisha e vjetër e Shëngjergjit e vitit 1070 dhe më pas kisha e Zemrës së Krishtit, ndërtuar në vitin 1830. Me historinë dhe jetën e këtij fshati, do njihemi pas pak nëpërmjet personazheve të reportazhit, mësuesit të vjetër Ndos Shaben, i cili vjen në mision me njërisi të jashtëzakonshme, krijimin e një muzeu të rrallë etnografik në mjediset e shtëpisë së tij. Ndos Shaben u lind në fshatin Prezhë dhe është plot 70 vjeç. Ka kryer studimet e larta në Universitetin Luigi Guracuqi të Shkodrës, Fakulteti i Gjuhëve Letërsi. Pas diplomimit, në vitin 1976, shkon mësues në fshatin ujmisht të rrethit të Kuksit, punon aty plot 9 vjet dhe në vitin 1986 kthehet në fshatin Stajk në rrethin e Shkodrës. Në vitet 2002-2009 ka punuar si drejtor i gjimnazit në fshatin Barbullush. Prej disa vjetësh ai është në pension dhe i është përkushtuar shpirtërisht dhe fizikisht ndërtimit të një muzeu si pjesë e biografisë së fshatit, por edhe të biografisë shumë sekulore të zonës së Sadrimës dhe të Mërsisë së Madhe. Atëherë kanë kënaqësinë tani që në syrin e kamerës së sill familjen Shaben, është zonja. Përshëndetje zonjë, si jeni? Si kaloni? Me shëndet? Edhe profesorin. Jo, përshëndes. Mirë se vini. Gjithashtu, mirëmëngjes ose edhe mirë dita. Mirë dita. Duam ta ndajmë këtë ditë të Zotit me juve, i dashur. Jo, falenderoj. Sepse emri juaj më solli deri këtu në fshatin tuaj në Plezhë. Një fshat me shumë histori, me shumë tradita. Një fshat ku u lindët dhe keni historinë tuaj. E nisim këtu pra nga qendra e fshatit, sepse afër nesh është edhe një kishë që me siguri përbën një institucion shpirtëror për ju. Po, flasim pak për jetën tuaj. Unë jam banori i këtij fshatit. Kam lindë po në këto troje, rreth 20 metra më atutje. Kjo është kisha fshatit, e martohet kisha e Zemrës Krishtit. Këtë kishë ka ndërtu popullata e fshatit në një periudhë jo fort të hershme, pra ka mbi 150 vjet ndërtimi i saj. Kisha e Zemrës Krishtit. Po. Është shem nga një tërmet i 1905-ës dhe është rindërtuar nga një i afërmit i joni, në atë kohë Prift. E ka rindërtu, ka pasëpru edhe një komon të madhe, shumë të bukur, që tingëllima asaj në gjojë deri në Kalat Shkodrës. Atëherë flasim të për fshatin Plezhë, flasim për emrin e saj, origjinën, popullsinë e fshatit dhe traditat. Fshati Plezhë, realisht ma një emër të pakten ne e dalojmë që në periudhen e shekullit 15. Lidhet me një emër të po këti fshati, ka kënë quaj Tom Plesha, ishte kalors, ishte luftetari i periudhës Skënderbeut. Mas vdekës Skënderbeut, rodhin gjarjet të tjera, në kuvendin e matit, emërtohet, caktohet për me nërhyjt e Vatikani me organizu atë lëvizjen për kundër turzve. Vënë dispozicion gjithë pasurinë e tij, sepse ishte i pasur, sepse në kohën e tij quhej Blesë, Tom Blesa, Tom Plesha. Atëherë, i dashur, ne flasim këtu për historinë e fshatit tuaj të Plezhës pra. Jeni në krah me zonjën tuaj dhe unë dua të di kur keni krijuar familjen tuaj me zonjën, me filen. Më thoni. Thejesa ka qenë bo kur unë isha në zonë shkollën e mesme. Kështu file, kështu ka ndodhur? Po, unë jam kënë 14 vjeqe. 14 vjeqe në fejuar? Po. Dhe ne kishim një lidhje familjare me familjen e ty, në shkonim edhe vinim me njëni tjetërin, sepse nusja gjëgjajtim është hala e kësaj. Kjo lidhje bani sikur me na lidhjës pak gjako. Okay, bravo, shumë bukur. Arritëm në përfundimin që duheshim lidhë.
Bravo. Kena nej të Fejum një periudhë gjatë kohore, derisa unë kam marru shkollën e mesme dhe shkollën e mesme dhe të lartën dhe mandej jena martuar. Sa po kam marru shkollën e lartë, jena martuar. Dhe sot e një familje madhe, besoj? Një familje madhe, diçka të vogël desha të them sa, po, pak, fani, edhe për, pak edhe për humor. Po, knejsi. Ajo dashma dhe martesa jeme i ngjajti agoj i merit. Oh, do të thotë? Sepse, nga data 25 kur rik unë martuam, në gusht unë mora rrugën për Kuks. Dhe këtë 90 unë kam jetu jashtë familjes. Si agoj i meri, pra. Si agoj i meri. Po, sot sa fëmijë keni dashur? Janë, i ka falë zoti 4 fëmijë, 2 dje me 2 vajza, janë të martuam të gjithë, janë të gjithë me fëmijë, e kanë martu jetën ashtu si kanë, si mundën ma mirë. Këtu janë në Shkodër, në Shqipëri? Gjali madhë është këtu. E përpiqet punon, e ka gjithë mënyrën e jetës që të majnë fëmijët e tij me djersë dhe me mumë. Po, ndërsa fëmijët e tjerë pastaj? Dy vajzat dhe djali tjetër janë në Itali. Dy vajzat kanë shkuar kohë më parë, sa janë martu, kanë shkuar te burrat e tyre. Kurse djali ka 2 vjet, djali i vogël që ka mrrit në Itali. Është stabilizuar. Okej. Okay. Beshoj se nihem i lësuar. Atëherë profesor, qofshi të lumtur familjarisht me zonjën tuaj, me filën, me vajzat e djemt tuaj. Dhe kaq propozoj tani televizin po, sepse juve shuheni profesor si profesor, edhe si një mbledhës i hatashëm, i veçantë, i objekteve që përbëjnë pjesë nga identiteti kombëtar. Identiteti i zonës, i plezës, i zadrimës, por kam përshtypjen edhe nga një dokumentar që kam parë realizuar një kolege ime, aty gjen edhe objekte që kanë lidhje edhe me historinë dhe jetesën e zonave përtej zadrimës edhe Shkodrës. A mund të shkojmë poshtë dashur? Faleminderit për ju. Faleminderit shumë. Faleminderit. Thashtë ndoci e ka ndërtuar muzeun e rrallë etnografik me mjediset e shtëpis, diçka me mundin, djersën, shpenzime financiare të familjes dhe përkushtimin e ti vetjak. Muze me objekte të rralla si shenja identitare të historisë dhe kulturës e jetës në zadrim. Mira objekte të vjetra ndër vite, ende dhe glapune mbi 200 vjeçare, armë të vjetra të gjetura dhe të blera në tregun e Milotit, djepe fëmijësh, gramafon muzikor, radio të vjetra, aparate fotografike, kamera televizive, etjerë. Lahuta e Malësisë, një botim i kahershëm, ndoshta i para viteve 45, ndoshta? I vitet 1937. Biblioteka e familjes Shaben është një pasuri me vlerat e veçanta, si pjesë e formimit të ndërgjegjes krijuese, të mësuesit dhe intelektualit Dot Shaben. Mira titull libër studimor, libër artistik, monografi kushtuar figurave të mëdha, me së cilave ato të Homerit shqiptar, Adjer Fishtës, vepra e plotë e ndërmjetës, ajo e Nolit, etjerë. Plus, mira diapozitiv filmash fotografik që mbajnë në celuloidin e tyre ngjarje të shumta, festa familjare dhe festa në fshatin Prezhë, në Zadrim, në Shkodër dhe Malçi të Madhe. Pasioni i veshjeve popullore është një perlë e rrallë në muzeun e Ndorcit. Këtu kena të bëjnë me veshjen tradicionalet e zonës Zadrimës. Është një... Ne mund ta marrim të përgjithë, po? Është një treve veçantë, është karakteristikë që nuk mund e veshje që nuk mund gjenë dikon botë, nuk ka asnjë element
të një të huazuar. Grupi etik të huaj, kudo. Edhe në Shqipëri nuk ka Originale zadrimore? Originale zadrimore. Dhe ky është një fustan vajzash me sa shikoj? Jo, kjo është nusësh. Nusësh? Po, vajzat asë njëherë kur janë bërë nusë, por këtu kemi disa loje për nga gjatësia dhe mësia. Të ndimojnë, profesor, po? Sepse edhe vajzat ka pas nga ato gjatë dhe pak më të shkurtra dhe janë përshtat. Po, sigurisht po. Karakteristike janë gjitha shajakut, një shajak i punom po në traditën tonë, edhe është për të habit, kërshetimi i të kuqës me të zezën. Po, nuk e di... Si ngjyrat e simbolit e flamurit tonë, që përë? Mendoj se ka një lidhje të tillë. Dhe ajo që ka karakteristike këto gajtanat, janë në shumicën rasteve të zadrima me dverdh. Pra ngjyra kuqe e verdha edhe bluhje në shumë raste, e bardha pa tjetër, janë dominante në zadrim. Pra janë ngjyra e bluhja e jetës, ngjyra kuqe, ngjyra e zemrës e morsë, ngjyra zezë e ajo qka ashtë simbolika e dishkaje të lashtë. Profesor, ju lutem, nën kulturën tuaj, këto fustane, prej sa kohësh janë endur dhe janë veshur në zadrim? Historia e veshjeve të zadrims duhet të them që është për të një mijë vjeçare, në fakt. Thuhet se është ka një kulturë 3-4.000 vjeçare. 3-4.000 vjeçare? Po, mund të cilësohet që është një veshje e krahas gjubletës. Bravo. Kemi një gjublet këtu? Kemi gjubleta. Mund të vendosim këtu dhe pasaj shohim? Po. Faleminderit. Pa shikon sa bukur, profesor. Për para se shumë të gjubleta, sepse... Ja të kjanë dhe këto, gjamadan të mrekullushëm, më zgaboj. Po, këto janë gjamadan, në fakt të punu me kohët e fondit, nuk janë nga 80 vjetë. Ja dhe Shqiponja të dykrenore. Shqiponja, simbolika jone. Mund të këthejmë pak nga në përparme, va qarë mrekullije, profesor. E stolishën bukur. Shumë bukur. E për afru me për që me i përngja kretat të 80 vjetërave. Punuar nga zonjat zadrimore? Po, këtu punuar. Dhe si kanë ardhë këtu në muzeun tuaj? Më thoni? Kondrejt vlerës. Ju pra i keni blerë, thë? Po, po, të gjitha, qëka shihni këto është e blerë? Gjithka e blerë. Gjithka e blerë. Kam vetëm pak gjora nga trashëgimia grustemet, pjesa tjetër është gjithka e blerë. Okej, shumë interesante. Nëse këto pasaj? Po, atëherë, po të shkojmë edhe pak ma tutje, këto janë po për burët, janë karakteristike, këto janë më të vjetëra. Po? Këto janë originalet vjetra, është tradita me gajtana, me pjesë... Mund të këthejmë nga në përparme? Po. Është për bora disit të moshuar, jo për mosha të reja, për asë mendo ka harqet e vete për të dukë në formën e shqiponjës, me kryu i denë, si kur janë flatra shqiponjët. Interesant. Kështu, kam i denën. Po. E përësën shumë bukur atë konfiguracion që të thonë ju, profesor. Po, dhe... Nëse këto pasaj, po, shumë interesantë. Shkojmë të i kënë se përbërinë zadrim së është mjërdita, për balë, dhe kanë pasë edhe lidhje, misore, krushijet e tjera tjera, dhe gjitha lojët e lidhjeve. Unë jam kujdes... Lidhje gjaku, lidhje dashurije, lidhje punën, gjithashtë të shumëta, traditash, kulturash. Noshta, po bëj pak humor, noshta në një herë dhe lidhje kështu Tërik të jesë se në kanë shpesherë mirë ditorët në kanë vjellë e bëjë për homorë. Sigurisht që po, pa të tërgojmë atër profesor. Këtu janë veshjet e grave të... Edhe këto janë perlë, realisht. Janë perlë, janë tona punime në shajak, të gjitha që në jesë jemë e dorë, janë rekord në sojnë e vetë. Wow. Edhe është për të habit, këtu nuk është vetëm një. Edhe kjo besi profesor një veshje 100 veçare, besoj, e? I kaloj 100 vjetët, po. Që ka sa bukur dhe kratë, profesor. Po. Sa bukur që janë qëndisur, që janë dekoruar. Një mrekulli realisht, në? Êshtë me ba artë, këtu bëhet artë. Artë, vërtet. Sinqerisht. Në veshjet e zonës veri u të pakten, këto që po njohim ne këto, bëhet artë. Dhe kjo, profesor, është një? Quhet dolam. Dolam? Dolam. Të manë, është një veshje me kra. Po kemi edhe tjetërën që nuk është me kra, kombinohet me të tjera veshje. Wow. Kjo është shumë a vjetër. Po, ka element përbashkët? Nuk është shumë e mirë majtën, por ama
hynë në veshët e vjetra. E kthej nga nën pasme? Po. E thamë është një veshë mirëditore? Mirëditore. Sepse, ja, shohë që mbrapa, dollamës, është edhe simboli i kryqit, profesor. Po. Është shenja karakteristikë, karakteristikë e banorëve të kësaj treve, po. Që në përgjithësi shumica kanë kënë popullat të krishterë. Edhe pse këtu, për shembull, këtu kemi pas, kemi, vazhdojmë pas, popullat të harmonizume, edhe muslimane, edhe katolike. Po, jetu... veshët ruhen sërish si para qindra vjetës. Absolutisht po. Qoftë për muslimanët, qoftë për krishterët. Edhe muslimanët edhe krishterët kanë vlerë e madhe, profesor, realisht. Ju falënderoj. Vlerë e madhe shumë vërtet. Ju falënderoj. Shumë gjë e bukur, një mrekulli. Po, profesor. Po. Ndërkaq un pash aty lart me një radhë të vjetër janë disa instrumente popullore. Afrohemi ju lutem vetë tregojmë? Po. Dhe flasin çfarë ka ndodhur gjatë viteve të fundit sidomos. Po, më thoni. Është një favor i madh që un kam këto. Këto vegla muzikore. Instrumente muzikore, po. Instrumente të traditës së hershme të kombit ton. Bravo. Malësia, veriu shqiptar, unë e ka pas karakteristikë veçantë veglën e lahuts. Vegla e lahuts ka ken profesimi ma dijetos i kësaj treve veriore në të gjithë kulturën botënore. Për fatë keqë, këtë lahutën tonë, sikur se na e morën. Jo se e marën, por me dokumenta ato tenturën dhe e bën pjesë të vetën, shteti edhe kombi për te i kufinit. Pra, e keni fjarën për lahutën e malësitë shqiptare, me cilën kam përshyrën profesor, kjo është lahuta malësitë shqiptare, janë luetur kangët e eposit kreshnikve. Po, të nërtuar nga Homeri, po, është e vërtet. Vargjit e Homerit janë luet këto. Interesant. Ndërka që UNESCO ka vendosur pra që t'ja njohë si pasuri, po theme kulturore, Serbis. Muam, e kemi humbur, profesor, për pafiq. Mua më duket se e humbe për pafësi tona. No, nuk duhet të akuzoj asken, por ne kemi një shtet, kemi pas një shtet dhe do t'kemi shtet. Dhe shteti ka për detyrë pikë sparit të ruajnë gjithçka nga trashëgimia jonë kulturore. Po. Atëherë, në qofë se neve në Thonjza kemi humbur lahutën, sepse lahuta qëndronë sërish në kullat e malësorëve shqiptarë, luajnë sërish kangët e dasmës, kangët e djepit, kangët e mortit, në sepse jo, por kemi vlera tjera, një ndërtosh edhe gjubleta shqiptare. E kemi këtu në pavionin tuaj, profesor, gjubletën. Është edhe gjubleta, s'ka si të mos jetë lahuta pa gjubletë. Nuk ka si tjetë lahuta pa gjubletën. Sepse mund t'i krasosh ato si nusja me dhëndrin. A, sa bukur. Atëherë, e kemi pra një? Po, kemi jo vetëm një, kemi 2-3 të tjela. Gjubleta, po? Janë të kove të ndryshme. Kjo është e malësis madhe. Është e gjitha shajak. I kalon daton të mbi 100 vjetët. Vetë kjo. Pra, kjo si gjubletë, që qëndronë të kju, i kalon të 100 vjetët. Po. Vetë pesha saj i kalon mbi 14 kg. Pra, një nëse parë se të martohi duhet të matë të vetin, a mund të qojnë gjubletën ja. Interesant. Dhe më ndej, është e aftë për me shku të burë, po baj pak humor. Janë të gjitha element të kësaj, është brezi, kemi edhe gjurët të tjera që realisht mungojnë, këto janë pak të stilizume, kurse shamia është originale. Ajo që ka dallohet të gjubleta ka një formë, nuk mund të quajë ndryshe përveç se një formë një këmbane. Edhe kjo është pjesë e gjubles, nuk e kena plotësu totalisht, pra menoni një punim e kashtimta të bëhme nga duart. Ka një simbolik në këtë figuracion, pra ashtë mundu në mënyrë stilizume me paraqit Shqipën, Shqiponjën, karakteristikën themelore të komit tonë, pra që është këto tregon që gjubleta është shqiptare, ka Shqiponjën. Dhe nuk ka popull në botë pasaj që mund të imitoj gjubletën shqiptare? Jo, nuk imitohet. Dhe këtu duhet pasaj profesor si shtatë juve një kujdes i madhë nga institucionet tona, nga Ministria Kulturës, nga Drejtoria Rajonale Kulturës, qoftë edhe e rrethit Shkodrës, për të mbajtur dhe për të siguruar një
emërtes apo një autorsi pra, gjubleta shqiptare. UNESCO do të vendosi që të paktën këtë veshje të mrekullueshme t'ia njohë si autorsi vetëm shqiptarëve. Shumë e vërtetë. Le të shpresojmë që institucione shtetërore dhe studimore, se ka të bëjnë pak edhe me institucione studimore, ato duhet ngulmojnë, të nxjerrin gjithçka nga tipologjitë e kësaj veshje. Diçka punohet në mënyrë artizanale. Nuk besoj që xhubleta punohet nëpër fabrika, fabrika tekstile. Xhubleta dhe tona aksesorët e tjerë janë të gjithë të punuar me dorë. Kjo për veshjet e zotërimës, kjo për veshjet e malësisë së madhe, kjo edhe për veshjet e zonës smirditës. E njëjta gjë them edhe për veshjet e kallëmetit. Çuditërisht ruajn format dhe formatet e punime me dorë. Ju falenderoj shumë për shpjegimet tuaja. Për ta shpjeguar më qartë, të ndalin në element krejt vockël. Me sa për kujdesje, gërat, noset, kanë qëndis, kanë bërë me të zje, i kanë qëndis të gjitha me dorë, me të gjithë elementet nga motë mirët. Në të gjithë këto element, është përdorë mëndafshi shqiptar i famshëm, i ardhën shumë herët në Shqipëri, më herët zësa në Evropë nga Kina, dhe është mashtru këtu. Dhe që realisht në zonë e Shkodrës është kultivuar për 10 vjetës, krimi mëndafshet. Mund t'jo them që në fëminin të eme, në shpin të eme, kena mashtru me kile, nga të fshikzët e mëndafshet, me krimat e mëndafshet. Sigurisht që po, thamë dhe Shkodra ka tradit këtë. Për fatë mirë... Prodhimin e fijes mëndafshet. Po, është fusha, kryesisht. Këtu ka pas, sepse mëndafshi... A mund të nxjerrim një lutje, profesor, një nga veshjet? Veshjet zotrimore, thamë? Zotrimore, kjo. Sa e bukur, profesor. Shumë e bukur. Dhe në ngjyrë të bardhë. Bardhësia ka shoqëruar pjesën e mbrëmshme të femnës. Bravo. Gjithmonë është preferuar bardha. Është gjendë shpirtërore, pra. Bardha simbolizon gjithçka të mirë te një femër. Mirësia, paqja, dashuria janë në këtë veshje po të mrekullueshme. Ja dhe furkët e famshme, profesor? Po? Këto shërbejnë për tjerën e leshit. Po? Leshit të Delës. Leshit Delës ka qenë një nërë ato pjesët e domosdoshme. Lënda e para, mund të themi. Me të cilët është bo. Po? Edhe xhubleta, edhe veshja zadrimës, edhe veshja mirëditës dhe gjithçka. Në qartë. Gjithçka e lesht, me to është bo shajaku. Ja të kështë e zjavë tani dhe zonja juaj, i sigur të jam që ka punuar në veg apo në të zgja për 10 vjetë, për siguruar veshjet e familjes, të farefisit, të miqve dhe mikeshave, dhe kush ka pasur nevojë për të. Ky pra është vegu i trashëguar për 100 vjetës. Një pushim të shkurtër që ndrojëm në mjediset të oborit të shtëpis, po është një are të madhe, ndo si i përkushtoj për disa minuta shpendeve të shtëpis, patave. Të i menu se diçka duhet me i bashkanjit ati i pensionit që asë njerë nuk del, të i menu se dhe diçka duhet mu të rajtu edhe me hangar. Unë preferova të i bëjë zbetin edhe pak shtëmëjtit, për arsynë e thjeshtë që mishi patë sa shumë i mirë, nuk ka kolesterol. Dhe kjo më nëziti me majtë patat. Ka 2 vjetë që i kam patat, dikur historikisht nuk kam pas të tila, kena trajtu kafsh dhe shpend të tjera, ishte gjoja ma bukur. Më të knasin me sjellin e tyne, me dashurin që të ofrojmë.